Mirëmbrëma, po ndishtë një lajmet orës 20 dhe kryetituit. Gjykata kushtetuese e Kosovës pezulloi përkohësisht një urdhër të prokurorit special në Hag. Ky fundi po i kërkonte ish ushtarit UÇK-s Mahir Hasanit fakte për veten dhe dëshmi për ushtrinë çlirimtare. Polici që dyshohet se abuzoi seksualisht me vajzën e mitur nga Drenasi u ndal në paraburgim 30 ditë, ndërsa mësuesi 48 orë. Inspektorati policor ka arrestuar dhe doktorin në lidhje me këtë ngjarje u protestuan në kryeqytet. Presidenti Hashim Thaçi takoi sekretarin amerikan të shtetit Mike Pompeo. Me këtë të fundit u fotografua dhe kryetari shqiptar Ilir Meta. Këto zhvillime ndodhen gjatë pjesëmarrjes në lutjet e mëngjesit në Washington. Kosova ka arritur të përmbush 10 nga 22 prioritete që janë kërkuar nga Bashkimi Evropian në kuadër të agjendës së reformave evropiane. Kryeministri Ramon Haradinaj tha se është bërë progres në disa fusha. Nxënësve të klasës së parë të shkollës fillore Gjon Sërreqin Ferizaj u ndrrua mësimdhënësi 5 herë këtë vit. Prindërit janë hidhur me këtë gjë. Zyrtarët pas kësaj kohe të gjatë premtuan zgjidhje. E qysh mos me të nxonë gjumi në dyshekun më të rehatshëm? 16 vjeçari nga Drenasi, e cila dyshohet se u ke shpërdorur seksualisht nga një mësimdhënës dhe nga një polic, desa abortoi tek një mjek. Për këtë të fundi mësohet se u arrestua. Kalojmë në linjë tek kolegja Merita Nezire për na dhënë më shumë detaje për këtë lajm. Merita, linja për ju. Faleminderit për linjën, Orhan. Informacioni se ginekologu Femi Ahmeti është ndaluar në polici është i sakt. Këtë na e ka konfirmuar vetë përfaqësuesi i tij ligjor, Haxhi Millaku, i cili tani do të na rrafej edhe se si ka shkuar edhe procedura. Zotni Millaku, lutem tregom në çfarë ore është ndaluar ginekologu. Tikun rreth orës 15 jam njoftuar prej tij personalisht që do të asistojnë në dëgjimin e tij. Mbi dyshimin se dyshohet për veprën penale të ndërprerjes pa lejuar të shtatzanisë, sankcionuar me nenin 184 të kodit penal të Kosovës. Ai ishte shumë i hapur, deklaroi për çdo veprim të tij konform protokollit se si duhet veproj doktori. Çka është e nevojshme dhe domosdoshme për opinionin, dezinformata që deri më sot janë shkep në për opinion, çka jam mirënjohës televizionit tuaj, sepse personi i cili ka qenë përkatësisht vajza, që ka përjetuar ndërprerjen e shtatzanisë, është madhore, është e lindur me 19/6/2000, që do të thotë që kontakti i parë që ka pas me doktorin dhe është konsultu dhe ka shprehur dëshirën për abort, ka ndodhur me datën 15 të parit 2019, e që në atë kohë, që do thotë në muajin janar, ka pas moshën 18 vite e afër 7 muaj, që nën kupton se mediat çdo gjë kur është përmend doktori Femi Ahmeti, është përmend si e mitur, si abortim me dhunë, pa dëshirën e saj e kështu me radhë. Prandaj nuk qëndrojnë pretendimet, sepse drejtësinë pak a shumë mediat po orientojnë për fat keq, edhe kur kësaj ja bashkangjet edhe guximin profesional të kuadrit të drejtësisë, atëherë po vim ndeshje edhe me shkeljet e ligjit tjera. Për fat keq sot është kufizuar liria, është ndaluar prej orës 17:30 nga organet jo kompetente, inspektoriati i policisë, që unë pretendoj se nuk kanë pas asnjë kompetenca që ata as ta intervistojnë. Mirë, po e kanë atë të drejtë, apo? Në qoftë se nuk e kanë autorizimet, atëherë nuk e kanë atë drejt. Edhe pse prokurori e ka një autorizim cilën ma kanë tregu dhe më kanë dhënë kopjen, e kam edhe me vete në shkresa, por për fat keq kanë shku çështjet sikurse rrëzimi i kartave duke fillu prej rastit pedagogut, pastaj të policit dhe në fund pa kur fardjenie në vend që një shërbim mjekësor të lavdërohet, sepse aty kanë mund të rrjedhin hipotetikisht shumë ngjarje tjera për fat keq të asaj vajze, ka mund të jetë në ndonjë formë tjetër e kësaj trajtimit saj seksual. Mirë po doktori çdo gjë që ka vepruar konform dispozitat që janë fuqi dhe mbi të gjitha është më rëndësi se doktori ka kryer atë abort me vullnetin e saj,
sipas gjitha dispozitave ligjore, koha e shtatzanisë së saj ka qenë 6 deri në 7 javë, çka është edhe në kuptim të ligjeve të posaçme. Prandaj unë pak jam i çuditur se si është kufizuar liria. A është e nevojshme në lidhje me atë se ka pas të drejtë inspektoriati policor ta ndaloj doktorin, kjo do me thënë pasi që është një polic i infiltruar në këtë çështje, po thuhet se ka të drejtë. Nuk ka kurfar lidhje kauzale. Rasti pedagogit është tjetër, mban tjetër numër, tjetër rast, edhe për atë sa unë kam dieni prej mediave se është pushu procedura penale kundër tij dhe nuk ka pasur ndjekje penale me vendin e prokurorit, ndërsa çështja e policit ka qenë në hetim para penal dhe pasojën më të madhe e pëson doktori, i cili ka kryer çdo gjë ajo që ai kërkohet në shërbim medicinal dhe mjekësor. Faleminderit shumë. Por kjo është rregulluar me ligj çdo veprim i tij. Unë falenderoj për kujdesin, por mbi të gjitha, opinioni duhet ta di, ajo vajzë, ai person ka 18 vite e gjysmë. Ju lutem, mos manipuloni me ndjenjat qytetarëve. Ju falenderit shumë. Falenderit. Faleminderit i nderuar shumë. Orhan, për nesër në ora 12 në Drenas është paralajmëruar dhe një protest. Disa të rinj në fakultetin filozofik këtu në kryeqytet janë duke organizuar pankarta e po ashtu edhe kanë vënë disa fotografi të 3 të infiltruarve në këtë rast që dyshohet të jetë abuzimi një të miture. 3 të infiltruarit pra doktori, mësuesi dhe polici i kanë fotografit e tyre në të gjitha cepet e qytetit. Orhan? Faleminderit juve gjithashtu dhe bashkëbiseduesit. Ndërkohë polici që dyshohet se kishte përdorur seksualisht vajzën nga Drenasi sot ishte caktuar masa për 30 ditëve para burgim, ndërsa është arrestuar edhe mësimdhënësi. Rasti është i ndjeshëm, prandaj gjykatësi kujdeset të mos ketë lashe në sallë. Mediat e as monitoruesit nuk u lanë brenda. Kështu seanca ndaj policit që dyshohet se dhunoi seksualisht një vajzë të mitur nga Drenasi u mbajt me dyert të mbyllura në gjykatën themelore të Prishtinës. Kur dëgjimi përfundoi, foli avukati pjesëtarit të forcave të rendit nga stacioni komunës në fjalë. Konsideroj që klienti jem me veprat për cilat e ngarkon nuk ka të bëj fare dhe kushtet për cilën e ka paraqit prokurori lidhur me caktimin e paraburgimit do të nuk qëndrojnë dhe njëti konsideroj që duhet lirohet minimos më të butë ose lirohet në procedurë të rregullt. Pak më pas, gjykata vendosi masën e paraburgimit prej 1 muaji ndaj policit Vesel Veseli në lidhje me veprat penale, keqpërdorim seksual duke keqpërdorur pozitën, autoritetin apo profesionin dhe ndërprerjen e palejuar të shtatzanisë. Në lidhje me këtë abuzim e së miturës, inspektorati ka bërë me dije se ishin pjesëtarët e këtij institucioni që arrestuan edhe arsimtarin i cili dyshohet se ishte përfshirë në abuzimin seksual të së miturës në Drenas. Këtij të fundit i është caktuar masa arrestit prej 48 orësh. Vajza nga Drenasi, e cila dyshohet se është dënuar nga profesori i saj dhe më pas nga një polic, ka rrëfyer gjithë historinë e saj. Ajo ka thënë në portalin Insideri se është shumë e shqetësuar për shkak të rastit që ka ndodhur. Vajza ka treguar se me profesorin që dyshohet se ka dënuar është njohur kur ishte në klasën e 10, i cili më pas e dënoi për një vit dhe e la shtatzën. E reja është ndjerë e mashtruar nga profesori, e cila më 2016 e paraqet atë në polici për ta hequr pa dinjë një vit më pas, pasi i premtoi se do ta marrë. Tutja ajo tregon se është njohur me policin Vesel Veselin kur ka shkuar ta denoncoj profesorin e saj të informatikës. Pas intervistës ai tregon se Veseli ja kërkoi numrin, më pas e ka shantazhuar dhe e ka bindur të dalë me të, madje edhe ka kërcënuar me vrasje. Ai ka treguar se ka pas një marrëdhënie 6-7 muajshe me policin, me të cilën më pas mbeti shtatzën, i cili edhe detyroi të abortojë pa dëshirën e saj. Ajo kërkon që profesori, polici, por edhe mjeku të marrin dënimin maksimal dhe thotë se është e gatshme rasti të shkojë deri në fund. Për këtë rast sot para stacionit kryesor të policisë pati edhe protestë, aty u kërkuat dënimi të dyshuarve dhe dorëheqja e drejtuesve të policisë. Një protestë e njëjtë do të mbahet edhe nesër në Drenas. Kjo është thirrja që po dëgjohet para stacionit kryesor policor në kryeqytet. Në këtë formë, përfaqësues nga iniciativa e të rinjve për të drejtat të njeriut po protestojnë për rastin e 16 vjeçares nga Drenasi, e cila po dyshohet se u abuzua seksualisht nga polici dhe mësimdhënësi, të dy nga e njëjta komunë. Klan Kosovës komet në dorë të përdhunuesve me
Pos organizatorëve protestës ju bashkangjitën edhe deputet e shumë qytetarë. Kemi pas edhe Komision për Drejtat e Njerëzit, edhe kemi vendosur të hanën me thirrje Këshilli Prokuror e Këshilli Gjyqësor, veç me kështu sa kohë duhet a din me zhvillu këtë procedura deri dënim. Protestuesit rastin e Drenasit po e krahasojnë me krimet e Serbisë gjatë luftës. Ushtria dhe policia serbe gjatë luftës kanë dhunue femna shqiptare. Sot liri me u dhunue fëmiu, vajzë dhe policit turp na i kanë qitë faqen e zedh. Fjalë të ashpëra për rast, pati edhe një aktiviste tjetër. Gratë e vajzat jemi ma shumë se viktima këtij sistemi. E ju burrat jeni ma shumë se dhunus. Në këtë protest u kërkua edhe dorëheqja e drejtorit të policisë Rashid Qalaj. Kërkojmë dorëheqje! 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 Derisa një kërkesë në mbrojtje të viktimave të dhunës seksuale në vend, protestuesit e patën edhe për policinë që ishin radhitur në kordon para stacionit. Shej respektit dy hapa, mrapa tregoni që nuk e mbështetni kriminalin. Por përgjigja për këtë ishte negative. Një protestë e njëjtë do të mbahet dhe të premtën në Drenas duke filluar nga ora 12, për të cilën nga Prishtina do të ketë edhe transport të organizuar nga rrjeti grave të Kosovës. Këshilli gjyqësor dhe Këshilli prokurorial do të ftohen për raportim në Komisionin për Drejtat e Njerëzit barazi gjinore për persona të pagjetur dhe peticione për rastin e të miturës që u kesh përdor nga mësimdhënësit dhe një zyrtar policor. Kështu ka vendosur deputetët në mbledhjen që është mbajtur sot. Kryetaria e këtij komisioni Duda Bali e ka thënë se si komision duhet të bëjnë diçka që rastet e tilla të mos ndodhin. Ndërkohë grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosja i LDK-s dhe Alternativës ka ndërzuar kërkesë për sanksione të zakonshme lidhur me rastin e ngacmimit seksual, për dhunimin dhe kryerjen e abortit të palishëm ndaj të miturës dhe përgjegjësinë institucionale për rastin në Drenas. Këto subjekte politike kërkojnë që seanca të mbahet nesër duke filluar nga ora 12. Do të ndrojmë tani te një ish pjesëtar i UÇK-s kur u ftua për intervistim në cilësinë e të dyshuarit, ishte urdhëruar nga gjykata speciale që me vete të sjellë edhe prova. Por mbrojtja e Mahir Hasanit ishte ankuar për këtë në gjykatën kushtetuese. Kjo e fundit e pezulloi përkohësisht kërkesën e speciales. Klan Kosova pati raportuar për rastin edhe më herët. Mahir Hasani ishte lënë pa ndonjë alternativë nga zyra e prokurorit të specializuar në Hag. Ish pjesëtari i ushtrisë çlirimtare ishte ftuar që të intervistohej si i dyshuar, por edhe ishte urdhëruar që veç dëshmive që u kërkuan për punën e UÇK-s të çonte edhe fakte për veten. Të gjitha dokumentet, shënimet dhe të dhënat dhe çdo lloj tjetër informacioni të çdo tipi përfshir këtu ditar fletore me shënime e fotografi që lidhen me vendodhjen tuaj fizike e gjeografike dhe vërejtjet tuaja gjatë periudhës 1 janar 1998 deri dhe duke përfshir datën 31 dhjetor 2000. E nëse Hasani nuk dërgon këtu dëshmi, u paralajmërua që do të merren masa që detyrojnë bindjen ndaj këtij urdhri. Por një gjë e tillë u pezullua përkohësisht pas ankesës së palës mbrojtëse të dyshuarit në gjykatën kushtetuese. Ky urdhër i prokurorit pezullohet përkohësisht deri në vendim final, sepse sipas atij vendimi ka indikacione se ky vendim apo urdhër i prokurorit mund të cënojë të drejtat e garantuara me kushtetuar për klientin tonë. Avokati Qerkini thotë se ky vendim është i drejtë, pasi një urdhër i këtij lloji është i jashtëligjshëm, andaj edhe shpreson në pezullim të plotë të tij. Jam shumë optimist edhe duke përcjellur arsyetimin që e ka dhënë gjykata kushtetuese se do të kemi edhe një vendim final me anë të së cilit ky urdhër do të shfuqizohet. Për rastin e Hasanit, ish luftetarin nga zona operative e Pashtrikut, televizioni kishte raportuar rreth një muaj më parë. Ndërsa Klan Kosova mëson se urdhri i tillë u bë edhe ndaj disa të ftuarve të tjerë për intervistim. Me avokat është bërë edhe serbi më i kërkuar i Kosovës, Milan Radojqin, i cili dyshohet se ka gisht në vrasjen e politikanit serb Oliver Ivanović, i cili do të mbrohet nga Živojin Jokanović. Ky fundit u angazhua edhe nga bashkëshortja të dyshuarit. I arratisuri më i famshëm nga Kosova, Milan Radojqi, që është bërë me avokat kosovar. Nënkryetarin e listës serbe të dyshuar se ka lidhje me vrasjen e politikanit Oliver Ivanović, që për të cilën është lëshuar urdhër arrest nga prokuroria speciale, do e mbrojë Živojin Jokanović.
Ky fundi që ka zyra në qendër të Prishtinës tashma e ka prezantuar vetëm për detyrën e re. Ja sam od njegove supruge angažovan da ga brani. Jam lajmëruar në prokurorinë speciale por t'ua bërë me dije që nëse do të ketë proces për Milan Radojčićin, unë jam këtu. Gruaja e Milanit më ka angazhuar që unë ta mbroj atë. Por ka dhe një rrëfim tjetër se si Jokanović u bë mbrojtës i Radojčićit, të cilin e ka njohur edhe më përpara. Sipas tij, burrin që mori Novkën i fortë i veriut e takoi rishtas për shkurt dhe ai mohoi fajsin. Manje od 5 minuta. Kemi folur më pak se 5 minuta në një vend në magjistralin e Ibrit, kur unë po shkoja në Serbi. Nuk jam i sigurt se në cilën anë të kufirit jemi takuar, ka Kosova apo Serbia. Kur u takuam, ai më tha se s'ka asnjë lidhje me vrasjen e Ivanovićit. Milani aty mu ka betuar në fëmijë e çka di unë tjetër. Avokati i rryer mbështet çdo plan që Radojčić të dorëzohet në rast se i sigurohet statusi dëshmitarit të mbrojtur në rastin Ivanović, vrasjes që ndodhi në Mitrovic më 16 janar 2018. Njësitë speciale nuk arritën ta prangosin Radojčićin më 23 nëntor të 2018-s, gjatë një aksioni ku arrestuan 3 persona tjerë, 2 prej të cilëve polic, si të dyshuar se kanë lidhje me vrasjen e liderit të SDP-s. Mua ditë Radojčić iku në Serbi, ku krerët e shtetit e morën në mbrojtje, nisur nga presidenti Aleksandar Vučić. Kurse ike nga drejtësia kosovare, klienti i tij, sipas avokatit, e bëri pasi që kishte informacione të sigurta nga Kosova se do të likuidohej nga dikush. Për avokat mund të ketë nevojë dhe deputeti PST-s Darda Molliqe, pasi shefi i grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje Gleu Konjufca ka dorëzuar padi për shpifje ndaj tij. Ai ka thënë se ka ardhur për të paditur Molliqen për deklaratat e tij se kinse ka qenë punëtor i shikut. Ndaj kësaj ka reaguar vetë Molliqe, ai ka thënë se Gleu Konjufca pas ka thënë që deklaratat e mia janë shpifje dhe se kanë përdor kuvendin për shkak të imunitetit dhe për ta shfaqsuar veten, më pas ka padit nëse Gleuku dhe udhëheqësit e tjerë të sektit e pas kanë problem kuvendin aty ku unë preferoj të ballafaqohem, atëherë ftoj Glaukun që të zgjedh vendi dhe kohën për një përballje televizive kudo që ai do dhe aty që esim shesh të gjitha. Nëse ai nuk guxon të ballafaqohet në debat televiziv, atëherë shihemi prapë në kuvend, ka shkruar Molliqe në Facebook. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po qëndron presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai Shqipërisë Ilir Meta dhe disa zyrtarë të tjerë të lartë nga qeveria e Kosovës. Të gjithë ata gjatë pjesëmarrjes në ceremoninë e lutjeve të mëngjesit në Washington kanë takuar sekretarin amerikan të shtetit Mike Pompeo. Bilet gjithë janë kujdesur që me të kenë edhe nga një kujtim nga këto takime, ndryshe Thaçi në postimin e tij bashkë me fotografi ka shkruar se me sekretarin Pompeo ka biseduar për zhvillimin në Kosovë dhe në rajon. Thaçi ka thënë se u rikonfirmua edhe një herë për krahja e plotë e SBA-s për dialogun dhe për arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe finale të paqes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Thaçi po ashtu ka takuar dhe krye kongresiste Nancy Pelosi. Ai shkroi se në Washington, kur është në pyetje Kosova, të gjithë flasin me një zë në përkrahje të marrëveshjes së paqes. Ndërkohë, qeveria e Kosovës e shet të panevojshme prezencën e UNMIK-ut në seancën e Këshillit të Sigurimit, madje qeveria nuk ja njeh edhe autoritetin e këtij institucioni. Kur Zahir Tanjin të shfaqet në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara të Ajtën, duhet ta ketë parasysh se Kosova, për të cilën raporton, nuk po ja njeh autoritetin. Shefin e UNMIK-ut dhe misionin që drejton, kryeministri Ramush Haradinaj po e konsideron si të panevojshëm, andaj nuk ka asnjë kontakt me të. E kjo konfirmohet nga kabineti i këtij të fundit, duke rikujtuar se Kosova më nuk është protektorat i OKB-s. Që nga shpallja e pavarësisë 17 shkurt 2008, UNMIK nuk ka dhe nuk mund të ketë rol hisedar në politikbërjen dhe vendimarrjen sovrane të Republikës së Kosovës. Këtë qëndrim nuk e komentojnë në misionin e huaj, por duan ta lidhin vetëm me fërkimin e fundit midis Haradinajt dhe Taninin, pasi ky i fundit u pa fajtor për raportimin e radhës së sekretarit Antonio Gutierrez në raport me taksën ndaj mallrave serbe, e që sipas zyres së UNMIK-ut ishte pasqyruar gabimisht në disa medje. Në mision këmbgulin se mbetën të përkushtuar për t'i shërbyer popullit të Kosovës në kuadër të mandatit nga Këshilli i Sigurimit. Ndërkohë, vetë shefi i UNMIK-ut në prill të 2017-s pati bërë me dije se për përfundimin e punës së organit që udhëheq vendos dikush tjetër e jo Kosova. Misioni i UNMIK-ut është vendimi i Këshillit të Sigurimit dhe kjo është arsyeja pse ne jemi këtu, dhe ne do të jemi këtu për aq sa KS-ja dëshiron.
Në fakt, ky fundi që prej se mori detyrën në Kosovë, të rralla i ka pasur takimet me shefin e qeverisë kosovare. Haradinaj e Tanin krejt 2 herë janë takuar mes vete. Se përket raportit të Bashkimit Evropian, Kosova po del se nuk i ka përmbush kriteret e kjo u tha gjatë raportimit mbi zbatimin e agjendës europiane të reformave. Prej 22 prioriteteve të pakos së parë nga agjenda evropiane e reformave, Kosova ka përmbushur vetëm gati gjysmën. E por era dyshin, shefi i qeverisë kosovare, Ramush Haradinaj, po thotë se nuk duhet të përsëriten gabimet e të parës. Si Kosovë, tash e kem kriju po them ashtu një njohuri më të madhe, një vetbeshim më të madh, jemi në nivel të detyrës tonë. Veç kësaj, për këta i kërkoi bashkëveprim më të madh ndërinstitucional. Ndërka që para e dikasterit për integrim evropian Dhurata Hoxha në takimin e Këshillit Ministror për këtë çështje, të ajtën tregoi me shifra progresin që është bërë. Në tërësi janë zbatuar 10 prioritete nga 22 dhe 68% të veprimeve janë plotësuar në tërësi. Hoxha shtoi se vendin punë e madhe e pret në përmbushjen e kritereve të reformave evropiane të kërkuara nga BE-ja. Ndërkaq si prioritete përmendi disa më me rëndësi. Ndryshimi i ligjit për konfliktin e interesit edhe kalimi i këtij ligji ka bërë një progres të jashtëzakonshëm. Kriteri 1.3 sigurimi i transparencës, llogaridhënies për financimin e partive politike. Për dallim prej era 1, që Kosova pati afat vetëm një vit për ta përmbushur, për pakon e dytë, vendi ka kohë të përfundojë detyrat e saj deri me 2020. Në Prizren për vizitë ishte kryetari i Kuvendit Kadri Veseli dhe ministri i Shëndetësisë Urhan Ismaili. Ata morën lavde nga ana e pacientëve për mjekët. Kjo ndodhi 2 ditë pas suspendimit të një kolegu tyre. Sa po mbriti në Prizren, kryekovendari Kadri Veseli vrejti diçka në këtë qytet. Boris Klod Veseli nuk pas në spitalin e këtij qyteti. Këto shefi i kuvendit bashkë me ministrin e Shëndetësisë Urhan Ismailin morën lëvdata nga pacientët për punën e mjekëve. Madje prindi i njëjtë nga ta i tregoi se djalin e solli për shërim nga Hungaria. Magjari kum pas pi magjari e kum pa këtu. O ma mirë doktor ton se magjari. Veseli gjatë kësaj vizite takoi edhe një të porsalindur, të cilës edhe i bëri një dhuratë. Një thekër, si të një bëjë fort, a vajzat janë? Vajzë si të, një thekër. Falenderit shumë, o rritë. Dhurata veç ju të këtij lloji ju premtoi edhe mjekëve. Do të investojmë për aq sa ka mundësi shteti jon. Kemë dalë edhe me kërku si lypsa, çdo vend botës, që mu përmirësu kushtet e pacientëve. Megjithatë, pranoi se edhe pse po punohet, duhet ende më shumë mund. Na nuk jemi ardhë mi u fol juve sot se jemi duke bërë namin, se jemi hala, ende jemi shumë larg. E ministri i Shëndetësisë Urhan Ismaili ju dha një lajm konkret. Edhe këtë vit do të shpallim pozitat e reja për mjek tonë, pra nuk do të lojmë mjek specialistë pa punë. E veç Shëndetësisë, Veseli nuk dëshiroi të flasë për tema tjera. Politike na sot s'dojnë me hi, jemi ardhur hiç për shëndetësinë. Pacientët e hemodializës në komunën e Prishtinës e ka një ankes, ata po u duhet që të presen me orë të tëra shoferin i cili i dërgon për trajtim. Po pse vonohet ai? E shohim. 10:30. Pacientët e dializës ende të prit shoferi për ndrim. Edhe pse repartin e dializës e kanë më së afërmi, pacientët nga Prishtina duhet të presen. Me që janë në ndrimin e tretë për terapi, që fillon nga ora 17, atyre ju duhet të presin, sepse kanë të lashe me transportin, edhe pse atë e kanë të siguruar nga komuna e Prishtinës. Pacientat komunë Prishtinës se qket, ka pacient, unë për shembull jetojnë rrugën Gjavit Ahmeti, ka pacient që është Kolevic, ka pacient në Kishnic, në Ajvali, a gjithë ta pacientat duhet mi marrësh në vetëm një kombi. Kjo po i detyron familjarët që të gjejnë alternativ tjetër për të dërguar ata te mjeku. Të dërgoshit, mandi të bjesh me karoq, me taksi, ato në këtë probleme ditore, që të kushtojnë, ty dhe sa që ndrojnë autoambulancat në vend. Menaxheri i autoparkut për qendrën e mjekësisë familjare në Prishtinë, Zeqir Osmani, tregoi pse po ndodhin këto probleme me transportin e pacientëve të dializës. Na kanë dalë pacientat në anën e kundër, domethënë Kishnic, Ajvali,
Në tjetër anën kemi për shembull kjo ona ka kodrat rima grashtice dhe nuk mund as shoferi as unë as kërkosh njëjtën kohë me bajt pacientat për një herë. Osmani tha se aktualisht ÇKMF-ja për bartjen e këtyre pacientëve ka 3 minibus, numri të cilëve pritet të rritet. Ka kohë që qendra kryesore e mjekësisë familjare për pacientët e dializës ofron transportin falas nga shtëpia deri në spital. Në fushë Kosovë, Ministria nuk e ka lejuar një nismë të drejtorisë së shkollës Mihail Grameno dhe Këshillit të Prindërve. Ajo kishte të bënte me angazhimin e asistentëve për rastet e nxënësve me nevoja të veçanta. Ky djalosh në klasën e 3 mësimdhënien tash e ka më të lehtë sepse prindrit e tij kanë angazhuar një asistent me vetfinancim. Se ky nxënës me nevoja të veçanta ka përparuar në mësime, e thotë edhe pedagogja psikologe Mimoza Shala. Ka qenë fillimisht shumë vështirë, po tash ka arritur sukses tepër të madh. Shala, që është angazhuar nga familja, paguhet 150 euro, por babai i nxënësit thotë se nuk e kanë të lehtë sigurimin e mjeteve për mësuesen asistente. Normal që është shumë e vështirë se po duhet mi da nevoja tjera që kena mi kry, po duhet mi da parët për ata, kështu që ka nevojë shumë. Ministria ka ndarë mbi 465.000 euro për punësimin e 100 asistentëve në nivel vendi. Komuna e Fushë Kosovës me 8 shkolla ka përfituar vetëm 4 prej tyre, por edhe këta nuk janë angazhuar ende për shkak të disa të lasheve që komuna i pati me 24 mësimdhënësit të mbetur jashtë listës së pagave. Për të dalë ndihmë 10 rasteve nevojtare vetëm në shkollën Mihail Grameno, menaxhmenti ka menduar që pagën për angazhimin e 5 asistentëve ta sigurojë me paratë e nxënësve të tjerë të shkollës, nga të cilët ka kërkuar nga 2.5 euro në vit. Por Ministria e Arsimit dhe Drejtoria Komunale e këtij sektori nuk e kanë lejuar një gjë të tillë. Drejtori i shkollës që e mori këtë nismë thotë se ishte vullnet mirë në mungesë të buxhetit nga Ministria. Në pamundësi që të financojnë të gjithë, atëherë na lindi ideja si shkollë që të propozojmë një shumë simbolike nga prindrit, që t'ju ndihmojmë në aspektin ekonomik këtyre familjeve, edhe ata fëmijët të ndihen më mirë në shkollë. Kjo ide u përkrah edhe nga Këshilli i Prindërve të kësaj shkolle, por jo nga të gjithë prindrit. Në një shkollë në Ferizaj, një klasë mbeti zbrazët edhe pse greva u ndërpre, prindrit e nxënësve në shkollën Gjon Serreqi nuk i dërguan fëmijët në shkollë pasi u janë ndruar mësimdhënësit 5 herë. Deri të hënën mungonte mësuesja, por tani që ajo është kthyer nga greva bashkë me gjithë mësimdhënësit e tjerë, nuk ka për këtë shpjegoj. Në këtë klasë tani do duhet të ishin 18 nxënës, por prindërit e tyre nuk i kanë sjellur ata si shenjë proteste se mësuesja u është ndëruar 5 herë brenda këtij viti shkollor. Sipas Nazmi Hedas, drejtorit të shkollës Gjon Serreqi në Ferizaj, mësimi me nga një mësuese të re për çdo muaj erdhi si pasojë një problemi shëndetësor në familjen e mësuesës së caktuar për ta përcjellë këtë gjenerat. E prindërit, pavarësisht se e mirëkuptuan mësuesen, vlerësojnë se kjo situatë u ka bërë dëm fëmijëve të tyre në klasën e parë. Në qoftë se vjen një mësuese tjetër, të paktën le të jetë mësuesja e fundit. Pra ne në një farë mënyrë kërkojmë një lloj garancie nga ana e drejtoratit që mos të ketë ndërrime të mësueseve, sepse janë fëmijë të klasës së parë, janë të ndjershëm, nuk është vetëm aspekti arsimor, por është edhe aspekti emocional. Kjo nën dhe prindërit e tjerë tregojnë se kjo situatë është ditur qysh në qershor, por zgjidhja është neglizhuar. Sidoqoftë, përgjigjen që këta po e kërkojnë tani e jep drejtori i arsimit në Ferizaj. Unë nga sot i garantoj prindrit se mësuesin të cilin ne kemi dërguar së fundit, domethënë këto ditët e fundit, pas përfundimit të grevës, do të jetë mësuese e cila do ta përfundojë vitin shkollor të këtij viti 2018-2019. Në 8 paralelet e tjera të klasës së parë, mësimi po zhvillohet me rregull, ani pse në kushte jo edhe aq të mira. Në Lipjan atje disa shtylla elektrike në një fshat po i rrezikojnë banorët. Vetëm në këtë mënyrë kjo shtyllë mund të qëndrojë në këmbë. E sikur kjo, gati për të rrëzuar janë edhe disa të tjera në ribar të vogël të Lipjanit. Situata këtu u përkeqësua kur të dielën fryu një erë fortë. Po gjendja e shtyllës është bejavës fundit që ka fryrë një frymë e madhe, edhe që është shkallçute poshtë shtyllat e banderit të mohon rrezikohen për arrimës. Banorët thonë se rrjeti i vjetërsuar i energjisë elektrike shpesh u nxjerr të lashe. Jemi shumë të rrezikuar
Për shkak të vetërësisë, mund shtyllat mërtzu, mund me ramë në shtëpi, me djek shtëpinë, me pas viktima. Do me thonë jetojmë me këtë tankë të gjithmonë. Lunë rryma, na kanë djek shpesh domon trymës me frizat, frigoriferat, kemi pas prishje shpesh që ndjek për rrymës, një frymë fry dikon të na komu prish. Në Kec e pranuan se gjendja është e vështirë, por u zotuan se shtyllat do të ndërrohen. Ne do të shkojmë atje, do t'i zëvendësojmë ato shtylla dhe do t'i tërhekim shtyllat nga shtëpit ku janë, do t'i vendosim në rrugë. Përveç shtyllave, u tha se në ribarte vogël do të intervenohet edhe në rrjetin elektrik, pas në një gjë e tillë parashihet edhe me planin dinamik të investimeve që ka Keci. Sondën doqet. Gjykata kushtetuese e Kosovës pezulloi përkohësisht një urdhër të prokurorit special në Hag. Ky fundi po i kërkonte ish ushtarit të UÇK-s Mahir Hasanit fakte për veten dhe dëshmi për ushtrinë çlirimtare. Polisi që dyshohet se abuzoi seksualisht me vajzën e mitur nga drenasi u ndal në paraburgim 30 ditë, ndërsa mësuesi 40 tetor, inspektorati policor ka arrestuar dhe doktorin në lidhje me këtë ngjarje u pretësua sot në Prishtinë. Zonja dhe zotëri, për më shumë tashmë keni portalin Klan Kosova.tv, si dhe në gjeni në rrjetet sociale. Pas pak ndiqni sport, në orën 21 ju pret zona debatit. Faleminderit që zgjodhët Klan Kosova për të informuar. Mirupafshim.